shka këtë agendës ngarkuar të dy zyrtarve, kemi kohë vetëm për një pyetje për secilin prej tyre. Yes, Dita, this is here in Klan Kosova. I have two questions for you, Mr. Parker. Very clever. No, just one question, Besnik. Okay, one and a half then. You mentioned that the you're intending that the final agreement between Kosovo and Serbia should be the mutual recognition, but we have President Vucic saying 3 days ago that there is no way he's going to sign accepting the independence of Kosovo. What kind of do you have a second plan when it comes to this final agreement, and are you going to make some kind of pressure to Mr. Vucic for changing his mind? Vucic, që të ndryshoj mendjen, pyetja ime e dytë ka të bëj me kompromiset. Presidenti Biden në letrën e tij i dërguar presidentes Osmani ka përmendur kompromiset të vështira. Çfarë kompromisesh po kërkoni nga pala kosovare dhe në këto kompromise a përfshihen apo a përjashtohen ndryshimi i kufive apo shkëmbimi i territoreve e gjërave të ngjashme?